Prandaj o vllazën, jemi me një muaj më të vërtet të çuditshëm, ku të gjitha librat qiellore janë shpallë në këtë muaj. Suhufët e Ibrahimit janë shpallë në këtë muaj. Teurati është shpallur në këtë muaj. Zeburi është shpallur në këtë muaj. Vula e gjitha librave dhe përmbledhësi fjalëve të Allahut Xhalla Xhelaluhu e ka mbyll Allahu Xhalla Xhelaluhu po në këtë muaj. Gruan që po të ngon është rrugë të Zotit, po agjenon, gruja jote po agjenon, edhe namazin po e fal, edhe trupin po e mbulon, edhe sekretet e burrit nuk po i shplon, edhe pasunin e burrit po e kursen, po ale nuk po e jep as kund, e ki e thesar, që si lloj grua, i thuhet ditën e kiametit, ka thon pejgamberi alehi salatu e selam, hynë e gjenit, ka cila dherë dush. Allah i na i bëvë të gratë për i qësaj grupe i Arab. Edhe vajzat na i bëvë ishtalla qësaj grupe, edhe nënat inshalla, edhe rejat inshalla, edhe mesat inshalla, o të halë. Por ajo duhet me punua, zbahan vetë gjërat. Këtu në dynjo duhet me i punua gjërat, vetë nuk bahan. Shka pëdonë Allahu prej neve ma gjërim? Shka pëdonë prej Allahu prej neve ma gjërim? Po donë më në bon eve insan të devotëshëm. Qëka të më thonë kjo të devotëshëm? Po donë u Gjelle Gjelalu u kryesën e vetë me e provua, a e kryën urdin Allahut, a nuk e kryën, asë gjotë tjetër së po do piteje. Lalle kumë të të kun. Pra ndhej kardë mu i Ramazanit, a gjerim, i thëjmë na, a gjerim. Me ninu, dithun dhe thënë, me nginu. Dikun të na kana i thëjmë, me e majtë, mësme hangër. E shka o kjo me majtë, e mësme hangër, e me ninu, e me nginu, e me agjeru. Kjo është ditën shka ke pas halal, 30 ditë e ki haram. E ki haram tani ditës, natën halal. Subhaneke ja Rab. Nga në pejgamberi alehi salatu e selam, që ka thot në haditha Mahmedi radiallahu anhu, thot ka thon pejgamberi alehi salatu e selam, Allahu ja u ka bon farz me agjerua këtë muj. Farz me agjerua. E unë ja u ka bon synet me i fal të rëvijat, namazin e natës. Allahu ja u ka bon farz agjerimin, e unë natën ja u ka bon farz namazin. E kush e fal agjeron Ramazanin për Allah, edhe i fal namazet për Allah, del prej gjunaheve, si kur atë dit që e ka le nona e vetë. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Vessalatu vessalamu ala sejidina ve nebijina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahumma allimna bima yenfauna ve enfa'na bima allamtana وزد لنا من لدنك علما يا رب العالمين. Të ndëruar vllaznit e mi musliman, të ndëruara motrat e mia muslimane, ju përshëndesim prej këtij mesit të këndshëm të muajit të shenjtë, muajit të Ramazanit, të cilin e ka zgjedhë Allahu Xhalla Xhelaluhu për ummetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam me përshëndetjen më të mirë inshallahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Këtë përshëndetje ua bëjmë edhe juve që jeni në këtë vend të bekuar në shtëpinë e Allahut Xhalla Xhelaluhu, edhe juve që jeni duke na ndëgjuar e duke na pa drejt për drejt. Allahu Gjallë Gjallalu ja u pranoft agjerimin, ja u pranoft ibadetet, ja u pranoft lutjet e juja, ja Rabbel Alemin. E shfrizoj rastin të ju tham të gjithve që jini duke na dëgjuar,
drejt për zrejt, që të bani dua për neve, Allah i na forcof dhe ne udhëzof në rrugën e Allahut Xhelle Xhelalu. Sonte me një natë me një mbrëmje, kaq të ngrohtë të këti muaj të madh, muaj të Ramazanit, që për këtë muaj plot e plot shumë e shumë hoxhallar kanë fol. Ndoshta s'kemi çka shtojmë. Mirë po elhamdulillah, Allahu Gjalla Gjallu hu në ka adresuar fare mirë duke në thonë në Kur'an, vë dhekir, fejnë dhikra ten faul mu'minin, për kujtoju ti sa jo ju bon hajrë dobi besimtarve. Prande ju vlazen, jemi me një muaj më të vërtet të qudit shumë, ku të gjitha librat qjellore jenë shpallë në këtë muaj. Suhufët e Ibrahimit janë shpallë në këtë muaj. Teurati është shpallur në këtë muaj. Zeburi është shpallur në këtë muaj. Vula e gjitha librave dhe përmbledhësi fjalëve të Allahut Xhalla Xhelaluhu e ka mbyll Allahu Xhalla Xhelaluhu po në këtë muaj. Andaj ka thonë pejgamberi Muhammed alayhi salatu wassalam në një hadith të cilin transmeton Imam at-Tabarani Rahimahullah wa radiyallahu anhu, Allah i qofti knaqun prej atyune, qofti knaqun edhe prej neve, ja Rabbel Alemin. Po du me e vërtetua se kjo muaj është i madh të cilin e kini ndëgjua sa herë prej hoxhallarve. Shahru Ramadan, alladhi unzile fihi l-Quran. Muaj Ramazanit është ai muaj në të cilin është shpallur Kurani. Shahru Ramadan, alladhi unzile fihi l-Quran, huden linnas, udhëzim për mbar njerëzimin. Shikoni, udhëzim për mbar njerëzimin. Jo vetëm për një popull jo, për mbar njerëzimin. I bardhë i tyre dhe i kuqi i tyre, i verdhë i tyre dhe i ziu i tyre. Allahu Xhalla Xhelaluhu e ka udhëzuar këtë ummet me të gjitha llojet e ngjyrave. Prandaj ky muaj është shumë i madh. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, pra në këtë hadith që po du me e theksua pre imamet të Tabaranit, se në këtë muaj, jo vetëm Kurani që është shpallë, po nata e parë kur ka hije këti muaj të Ramazan, Allahu Xhalla Xhelaluhu ja ka shpallur Ibrahimit alayhi salatu wassalam suhufet. Çka ka thonë në suhufet Ibrahimit alayhi salatu wassalam, të cilave po u them fletushka? وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ قَالَ إِنِّي جَائِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ أَهْدِ الظَّالِمِينَ Çka po du me vërtetu me këto fjalë kuranore o vllazën? Allahu Xhalla Xhelaluhu i ka bë kërkesë Ibrahimit alayhi salatu wassalam në suhufet që janë shpallë në Ramazan. Në natën e parë të Ramazanit, duke pas në konsiderat ju të gjithë, se suhufët dhe librat para Kur'anit jenë shpalë komplet me njëherë. Kurse Kur'ani është shpalur prej lohi mahfudhit, prej mbi shtatin qiel, e në bejtul e izën qielin e dynjas, për një natë. Kurse prej në bejtul e izën, e nëmbi Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, ka zgjatë shpallja 23 vite me radhë si pas nevojave dhe kërkesave njërzore. Kurani famlartë, kurse librat qela tjera me njëherë, është kërkuar natën që është shpallë natën e parë Ibrahimit alayhi salatu wassalam, suhufet, wa idhi btela Ibrahima rabbu, bi kelimat, Allahu Xhalla Xhelalu ka kërkuar Ibrahimit për mes këshillave me disa fjalë. Qka i ka kërkuar? Thunë në Kur'an, në tefsirin e këtyn ajeteve kuranore, i ka kërkua Ibrahimit sunetet kryesore të një profetit. Ato i kemi edhe na sunete. Qfar sunete i ka kërkua Ibrahimit? O Ibrahim, ti me i la dhëmët. O Ibrahim, ti me konë me mjekër. O Ibrahim, ti me shkurtu mustachet. O Ibrahim, ti me i prej thojt. O Ibrahim, ti me pastru në nësjetullat. O Ibrahim, ti me pastru vendin e turpshëm. O Ibrahim, ti mu bon sunet. O Ibrahim, ti me marë tahret. Fëtën me hun, i ka plëtsuë të gjitha.
është bon sunet, thuhet në moshën 80 vjeqare, apo në një variant tjetër, apo transmitim tjetër në moshën 120 vjeqare. Me e qua urdhën e Allahut në vend që ja ka kërkua. Ja Rabbi, pse po mi kërkon mu këto kërkesa, Allahu Gjelle Gjelalu i ka tregua Ibrahimit duke i thonë, inni gjailu ke linnasi imama, se po të boj u theqës për popull, e u theqës i poplit zban me koni fliqët. Alhamdulillah. I pa pastër, a banë me ka në thejtësi. Suhufët pëzbresin në Ramazan, në natën e parë. Teurati pëzbret në natën e gjashtë, Musës alayhis salatu wassalam. E Musës çka po i zbret atë natë? Idhhab ila Fir'aun. Musa, idhhab ila Fir'aun. Shkoti te Fir'auni, innehu tagha. Sa e ka devijuar rrugën e Zotit. Innehu tagha, fa kul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Fa arahu al-ayata al-kubra fa kadhaba wa asa, thumma adbara yasa fa hashara fa nada fa qala ana rabbukum al-a'la. Shkoti thuj, o Fir'aun, ke dallashit, ke gabuar rrugën, ke deviju. Po unë po të këshiloj në ashtavisht në veti prap, se Allahu e ka bo emër në Teurat Musën, shkote Firauni. E Firauni për kundrazi është frymë, është bën, i ka të bua popullin, edhe për i thët, unë jem Zoti juve më i madhi. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka shkatru. Për izbret Allahu Gjelle Gjelaluhu Davudit Zeburin në natën e 13 të Ramazanit. E pastaj për izbret Allahu Gjelle Gjelaluhu Injilin Isës alayhi salatu wassalam në natën e 18. E Isës qka për izbret atë natë? Isës për izbret atë natë një qudit madhe. O idh kale Isë ibnu Marjama ja bëni Israila inni Rasulullahi lejkum. Unë i dërguar i juj për juve. Jo i biri Zotit. Jo i biri Zotit. I dërguar i Allahut Gjelle Gjelalu. Musaddiqan lima bejna jedeja minet Teurat. Po a vërtetoj se Teurati para me e hak o kon. Ua mu beshiren bi Resul, edhe po ju tregoj ben Israilve se pas me e ka me ju ardh një dërguar me emën. Bi Resul ismuhu Ahmed për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Në natën e 18 të Ramazanit e po mbyllët mesazhi qiellor. Po mbyllët mesazhi qiellor me zbritjen e Kur'anit famlart, por jo më një herë krejt. Vetëm rahmet për ummetin, mos vështërsohen gjërat, por në gradualitet. Një natë një ajet, një natë një ajet, që mos ngarkohen kreta më një herë. Kjo po mjeku kur t'i jep ty 100 kokrë hapa me i hangër. Kemi hangër më për 10 ditë ndështë, ose për 20 ditë. Kemi hangër këtë, ti për më smullo dhe banë mi hangër këtë me njëherë. Osa e që ngarkon, që shkarkon e ngarkon, ngarkim, shkarkim. Ka një thes gjithë ditën, 2-3 shlepera i shkarkon. Mukoni i qmendur thëtë, qo ki perin e kretë me njëherë, mi qitë shpinë e me njëherë për i shkarkon. Ja banët kështë? As kje nuk banë. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka edukua këtë ümmet. Prandaj na ka mësua në Kur'an metodën e predikimit, thirrjes islame, sabrin e madh, sabr shumë të madh. Sabrin shumë të madh, e po ju marrë një shemëll të një sabërlis shumë të madh. Prandaj edhe ju me bën shumë sabër. Ka qenë një prej halifeve të muslimanve, ka pas emnin Me'mun.
E si duket prej tregimit, ka qenë pak sa I mbrapsht, pak sa, se edhe muslimant kanë bo mbrapshtina, normal. Ndoshta ka qenë pak si I rept ndaj ymetit, I rept. Mirë po ka qenë toleranca e madhe në khilafetin islamik. Liri e madhe edhe tolerancë e madhe. Ka ardhë një prej ymetit Muhammed alayhi salatu wassalam edhe po I drejtohet khalifës me emun. Ku jebre zulumqar, ku jebre idiot, ku jebre hajn, ku jebre kriminel, ku jebre kështu me fjallët e gra. Që ty me të dhonë këto fjallë, të këcen kanari. Bohën shë temperament. Qëka I këthehet khalifja I sëtë? O zëtni, urno khalife. Allahu Gjellëshanuhu, maj mirë se ti, Allahu Gjellëgjellaluhu, matë mirë se ti, e ka pasqu të maj keqë se unë. A ma me fjalë të mira, bre? Jo, o kriminel, o zullumqar, o depses, o idiot, o tërbjeses. Matë mirë se ti, Allahu e ka qu matë mirë se ti dikend, të maj keqë se unë, dikush. Tha khalife, kush kështu? Ta shraki. Qka dhe me thonë, kur ti nxehet dhe ku I gjaki, anës tjetër do të mi ufto pak gjaki. Jo në tunel, dy budal, mu zatet. Në tunelin që ish 17 kilometra, aty që pa u zatet me kërkon, po të mirë ke frime, po boni vaki u zatet e me lëkon mrena. Tha kush janë ata që shtu që kanë bon, zëtni, se po që ja s'po nxehet gjakin e vetë, Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, Hazreti Musën edhe Hazreti Harunin që janë të dy pejgamber më të mirë se ti, I ka quë të një mazullum qarë se unë, të Firauni. Edhe ju ka thonë, thoni Firaunit, Fakula lehu kaulen lejinen, la lehu jë të dhekër, a u jeksha, thoni ati fjallë të buta, në është ta e hanë. I kujtohët bjerë, prej, zbret prej gajbës. Në është ta zbutët. Në është ta friksohët prej Allahut. Prandaj Daveti ka punë të madhe, Allah I në bëf Davet gjia, rëpi. Edhe është roli gjithë pejgamberve. Predikimi gjithë pejgamberve, është roli Davetit. Allah I në bëf të dhe neve. Mas pari të familjet e tona, e pastaj edhe ma gjërë. A mo të familjet tona mas pari. Zgudzon djali jute, një pi jute, mesa jote, me hangër buk, me dorë të shmajtë. E ti begi aga hegji, aga hoxhe, kushtë diqka, kushtë diqka. E djalit po ta me dorë të shmajt, e vajza jote me dorë të shmajt, apo djalit me dorë të shmajt, ose Allah I narujt edhe po pi duhane, po ban, ose edhe qera sen, ose s'po agjenon, e vajza jote me qenë e gjveshur dhe e gjveshur, e ti aga baba. Kua predikimi jote në familjen tënde, Allahot në limof ty dhe mu. Kurani për zbret, ka një ajet, në 24 në natës, prej mbi 7 në qiell, në qiellin e dynjas. E tani prej qiellit dynjas, tek Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, gjatë 23 viteve si pas nevojave, kërkesave, për me kalit dhe me bon tërbije këtë popull. Na o vlazen, ju o vlazen, Po mas I janë në dëgjim të drejt për zdrejt edhe ato motrat ku po në dëgjojnë Qka po lypim në me këtë mujtë Ramazanit bre? Qka po lypni? Jep iftara, hargjopare Jep sadakatul fitra Jep zëqat Jep ndihma Jep bakshishe Jep dhurata Jep aton Pejni, ka përshkoj edhe me mu pëndodh kjo Filanit një selam Filanit një 50 franga Filanit një 50 euro Filanit një 100 euro Shka on kjo, shka po kërkoni ju në këtë bujtë Ramazanit Që I kini qelë duër Të I kini qelë gjepat E mundin e kini dhone E mundin, shka po doni Vëllah jemi të dash di shka në bre Shka po doni Në pëm duket për edhe më razileku Në Allahot Gjellë Gjellaluhu Knerësi në Allahot ndajnesh Allahot qofti knerë ndajnesh Që të anë apo e lipim, a? Insha Allahu Ta'ala. Insha Allah e lipim me sinceritet të bolshëm.
Kjo është një të talipisht që ta është një sesar, një sërmi. Thoni sërmi? Sërmi e pavdekshme, sesar që ngel. Prandaj këtë sesar, ku e gjojsh? Duhet me lyp. A mundet me konë veç në Ramazan? A mundet me konë veç në Zeqat? Ky sesar, ky mundet me konë në shumë vende. Prandaj edhe na do ta lypim thesarin e Allahut në shumë vende. Do ta lypim thesarin e Allahut xhalla xhelaluhu në dinë të Allahut xhalla xhelaluhu. Fejnë e kini thesar. Fejnë që Allahu ju ka udhëzuan këtë din e kini thesar. Imanin që e keni të pasër të Allahu e kini thesar. Kohën që ja u ka dhonë Allahu me shfrytëzuar ibadet, e kini thesar. Rizkun halal inshallah për e hani, e kini thesar. Të rizki shumë që di e kam lexuar në atë një hadis jam habit këmit pament. Të rizku. Nëntë mi pas halal, një haram, e fliqish, zdë bëhat ibadet i kabul. Kini kujdes, ju lutëm, kini kujdes, Allah i Gjelle Gjelaluhu, inshallah halal rizkën e ham. Djalin që e kije po të respekton, e Allahun për e respekton edhe pejgamberin, alehi salatu e selam, Allahun për e ban ibadet, e pejgamberit salavat për i qon, e kije thesar, e vladin. Gruan që po të ngon është rrugë zotit, po agjenon, gruja jote po agjenon, edhe namazin për e fal, edhe trupin për e mbulon, edhe sekretet e burit nuk për i shplon, edhe pasunin e burit për e kursen, për ale nuk për e je pas kund, e kje thesar, qasi loj grua, i thuhot ditën e kiametit, ka thon pejgamberi alehi salatu e selam, hynë e gjenet, ka cila derë dush, Allah i na i bovët gratë, për i qasaj grupe i arabi, edhe vajzat ne i bon ishtalla qasi grup, edhe nënat inshalla, edhe rejat inshalla, edhe mesat inshalla, hotel. Por ajo duhet me punua, zbahan vetë gjërat, këtu në dynjo duhet me i punua gjërat, vetë nuk bahan. Mandej e kje thesar, punën tënde që e kje të mirë një punë, të Allah i ta ka bo një punë të mirë, prej qasaj punës mirë, ti po hash bukë, risk, thesar, sërmi e kje. Imrin e kje thesar që po e shfrytëzosh në rrugt Allahut xhalla xhelaluhu. Dashnin që e duash njerëzit, hajrin ja u duash njerëzimit, e kje thesar sërmi të Allahu ki me marë. Po edhe e kje thesar o vla. Populli që po dojnë ty, si t'jen rrugë të Zotit, meriton dashni për tyne e kje thesar, ta Allahu Gjelle Gjelaluhu ki me marë, insha Allahu Ta'ala. Qka për këtë muj? Allah i muj i madhë. Prandaj Allahu Gjelle Gjelaluhu, kur ka thonë, ja e ju helledhine amenu, o ju besimtar, kutiba alejkum us sijam, u bon farës për juve agjerimi, kema kutiba ale ledhine min kablikum, si kur që ishte farz para juve, popujve tjerë. Qëfar është kjo? Pse farz? Shka pëdonë Allahu prej neve ma agjerim? Shka pëdonë prej Allahu prej neve agjerim? Pëdonë më në bo neve insan të devotëshëm? Qëka do më thonë kjo të devotëshëm? Pëdonë u gjëlle gjëlalu u kryesën e vetë me e provua, a e kryën urdin Allahu ta nuk e kryën, asë gjënë tjetër s'po do piteje. Lallekum të të kun. Prandaj ka ardhë mu i Ramazanit agjerim, i thëjmë në agjerim. Me ninu, dithun dhe thënë, me nginu. Dikun të nga kanaj thëjmë, me majtë, mësë me hangër. E shka o kjo me majtë, e mësë me hangër, e me ninu, e me nginu, e me agjeru. Kjo është ditën shka ke pas halal, 30 dite ki haram. E ki haram tani ditës, natën halal. Allah. Ja Rabbi, apo bën hajgare ti me neva deri sot halal tash ditën e parë në Ramazan haram. Subhaneke ja Rabb. Ngone pejgamberi alayhi salatu wassalam çka thotë,
në haditha Mahmedi radiallahu anhu, thot ka thonë pejgamberi alehi salatu e selam, Allahu ja u ka bon farz me agjerua këtë muj, farz me agjerua, e unë ja u ka bon synet me i falë të rëvijet, namazin e natës, Allahu ja ka bon farz agjerimin, e unë natën ja u ka bon farz namazin, e kush e falë agjeron Ramazanin për Allah, edhe i falë namazet për Allah, del prej gjunaheve, si kura dit që e ka lejë nona e vetë, pa gjunahe. Subhan, shka bëbaj ka kë Ramazan, pra, qëfar a gjinim këka? Pra ndej ka ardhë vlazen, edhe qka pëdojmë na prej thesarit këti mujit, ka ardhë Ramazani me i thonë synit tëndë, o sy, a gjerom mës këshyrën haram, o vesh, a gjerom mës dëgjo haram, o i hund, mës nuhat haram, o i goj, mës fol haram, mës merë për goj, o i dorë, nale dorën prej zulumit, mës bën vlavrasin zgat e dorën e fajtimit, o i kom nalu prej haramit, Allahumma amin, Allahumma fikna fima të hibu vë tërda, ja rabel alemin, Allahumma rëddena ila dini kërët dhe në gjemila, Allahumma këtheft në rrugën e vetë si është ma mirë, ja rabel alemin, Allahina ju zoft familjet, prindët e vlad, vlazit, motrat, edhe na ju zoft gjithimetin Muhammed sallallahu aleyhi vësallam. Falja parësi, që t'ja falja. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kini ndëgju hoxhallarët të ju kallëzua, kur ka bon hutbe tri herë ka thonë amin, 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 e ka kput hutbën e xhumas. E kanë pyet çka ki pas, ja Resulallah, pse ke kput? Tha me ardhi Gjibrili edhe më tha, i poshtruar koftë qaj që e ka zonë Ramazanin edhe ka dalë, su ka bon kabullë, su kanë falë gjunahat. I thash amin, i poshtruar më koftë. Apo popullor që, ja zëki koftë qaj që ka hi Ramazanin ka dalë, su kanë falë gjunahat. Pse? Pse veç ka nejtë unët, e se ka nalë as gojen, as hundën, as veshin, as dorën, prej haramit, a Ramazanin ka ardhi ka thonë, kretë gjymëtyrët e tua, duhe mi pas të lidhura, me mbi shtatin qilë. Qëtu më blazën është? E ti shka po do në Ramazan? Valla u knaqëm në vizikan. Kafe, qaj, duhan, mahabet. Qëka kemi bëhë në Ramazan? Ju a dini që i kini do shokë që halasë kanë marrë asë njëherë abdesin? A dini që i kini do shok që halas një ditë se ka në gjërua? E dini, e di që e dini. A dini që i kini do shok nash i plaku, nash i riu, nash femra, nash mashkulli, e ka ka një shok, apo ka një shok që hala në sejtë dhe Allahut si kara? E ju a dini që hala kërkuj nuk i kini shku ndështë a mja të rokit derën? A i kini shku mja të rokit derën? Pejgamberi alayhi salatu wassalam shkonte dhe u atrekit te derën duke ju thënë sahabëve shkoni trokit një u derën
edhe vetë shko këtë rokit të derën armikut matë madhë dinit islam të kohës vetë, Abu Gjehlit. Ja këtë rokit të derën. Jam shil të derën e Abu Gjehli ftyrës, lap ftyrës, kërë shifë të ti Muhammed, lap ftyrës. Ty me të mshel derën, që dikush ftyrës, a i shkojsh madhe një herë shpi. Ose në traditën shqiptare, s'ma ka qitë njusën me mbos a i gji që e ka marë, mas i shkojnë shpi, se ma i po manë havale pi meje. Edhe mas i shkoj kurra ti. Qka po lipim në prej këti mujtë Ramazanit? Transmeton Imam Ahmedi radiallahu ta'ala anhu, thot ka thonë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, bini salavat njëherë për pejgamberin aleyhi salatu wasallam, Allahu gjelle gjelaluhu i ka thonë imetit tem në Ramazan, pens gjana nuk ja ka thonë asni imetit kur për para. Allahu Gjellëshanuhu e ka dalua ümmetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam në Ramazan me 5 gjera që asni ümmet para ümmetit ton nuk i ka pas këto 5 gjera. E para, kur të hynë muaj Ramazanit, Allahu Gjellë Gjellaluhu e shikon këtë ümmet me shikim të rahmetit. E para, e ato që Allahu Gjelle Gjelaluhu e shikon me sy të rahmetit, nuk ka me e bon azab. Allah i napështoft prej azabit ditës kiametit. E dyta, era e muslimanit dhe e muslimanes para iftarit është ma e mirë dhe ma e këndshme se era e miskut para iftarit. E robi para iftarit nuk e lëshon një muzik e një këng ose një DVD me kalu kohën atje, për nalët para iftarit edhe ingre duart prej mbi 7 qijel, prej ka 7 qijel kështu, edhe i lutët Allahu Gjelle Gjelaluhu kretë qka don, e mas pari i lutët atë qka Allahu e ka lyp në Kurani Kerim, o Allah falje o gabimin babës edhe nënës temë. Edhe udhëzo babën edhe nënën teme. Se dikuj as baba as nëna nuk i ka e gjeru, e dikuj as baba as nëna namaz nuk i ka ranë se gjithë akoma. E pejgamberi Muhammed aleyhi salatu wa salam ka thonë, thelathun latur e du da'wahum, prej tre grupe insanve nuk ju kthehen duart prapë bosh. Një është qaj që përna interesën, është agjerusit, nuk i kthehet lutja prap, Allahu ja pranon, Allahi ne i pranoft, ja Rabbi. E dyta kjo, goja muslimanit. Prandej, kisha shfrëzuar rastin të gjithëve t'ju thamë, kur t'hani si fyrin, lani dhamët mirë, me qka duhet mu pastru mirë, edhe deri niftar, knaqnu me gojtë pastër, e insha Allahu ta'ala edhe niftar, kur të vjen niftari, nuk e qelni me duhan, si kur disa që me duhan e qelni niftarin, po insha Allah si pas sunetit, e qelni me hurm edhe një piktamël. Dy, e para ke, Allahu e shikon imetin. Një imet që Allahu e shikon, a bon azab? Ka thonë pejgamberi, nuk e bon azab. E dyta, goja muslimanit është niftar, ma e mirë të Allahu se era parfumit. E treta, Allahu Gjelle Gjelaluhu ka dasht me lachet që janë në bishtatin qijel, e në qijlë, kret, e në tokë, mi bon istikfar ati që po agjeron. El me laike, të stakfir, lekë. Ty me lachet po të bëjnë istikfar. Për i thejnë me lachet Allahut Gjelle Gjelaluhu, ja Rabbi, ky filan, e Allahu alemu bihim, ky filan po agjeron për ty, ja Rabbi. Halalët që i ka gjatë ditës, i ka bo haram, ja Rabbi, për ty, ja Rabbi. Falja gabimet këti. Pra ndhe i ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, As-siyamu wal-Quran, jesh fe'ani lil abdi jo mil qiyama, edhe agjerimi edhe Kurani bëjnë shefat për robin ditën e kiametit.
Thot agjerimi, ja rabbi, tër ditën e kom majtë pa hangër, pa pi, për hirë tënde. Bën shëfat në këtë robë, Allahu bën shëfat. Kurani thot edhe natën e ka lexuar, ka nejtë me mua, ja rabbi, bën shëfat, edhe Kurani bën shëfat për ty. Pra, me laqët bëjnë istikfar për ty. Inshallah imani në mend, një nga një. Se këto pak zameq me sa, mu majtë në mend. E para, Allahu ju shikon me rahmetin e ti, e Allahu kënë shikon nuk e denon. E dyta, era e gojës tënde është ma mirë se era parfumit të Allahu Gjelle Gjelalu. E treta, me laqët bëjnë istikfar për ty me t'i falë Allahu Gjelle Gjelalu hu. E katërta, Allahu Gjelle Gjelalu hu i thot gjenetit. Allahu Gjelle Gjelalu i thot gjenetit. O gjeneti jem, bonu gati, bonu hazër, pregatitu, hjeshoju, stolisu, nrequ, shminkatu, edhe ma shumë o gjeneti jem. Se ropt në dynjo që më jenë lodhë, më kanë boj badet mua, ata jenë lodhë me vështërsit e dynjos. Në Ramazan këto. Ata jenë lodhë me vështërsit e dynjos. Me burge, me vujtje, me djegje, me largim prej shteteve të veta, dvatoneve të veta, problem me gratë e tyne, problem me burrat e tyne, problem me evlat e tyne, problem me babat prinderet e tyne, jenë lodhë ropt e mi në dynjo, u shik, a njëstëri hu fidari vë keramet i, besoj që ata thot Allahu jem, po të regon për veti, e Allahu po thot, une e di se ropt e mi kanë me pushuën ty o gjenet. Në Ramazan Allahu për i thej ka gjenetit, o gjenet, stelisu, hjeshoju, ngritu, pastroju, nderoju, se ropt e mi kanë me pushuët e ti se e në lodhë për vështërsive të dynjës. Allah i në bëmë të bashkë në gjenet, qësh në ka bëmë bashkë sënë të në këtë gjami. Edhe e pesta o vlazen, ka thënë pejgamberi edhe në këtë pesten, e kur të bëmët nata e fundit të Ramazanit, Allahu ja undan hakët e të gjithëve. Undan hakin Allahu në fund të Ramazanit. Qohën disa prej sahabëve, thënë, ja Resul Allah, a natën e kadrit, a? Jo, ka thënë, natën e kadrit, natën e fundit, kur të agjerohet. Natën e fundit, a kini pathët punëtorët, kërë kryjnë punën, në fund punës, shkallipin për shefit? Moni. Gelt. Hakin për lipin. Allahu po thot, e ropët e kanë kryo obligimin, unë ja u japi hakin fund të pestën. E haki Allahu të cili ashtë, ka thonë pejgamberi në hadithin kutsi, e sëvë mulive, e në eqzibi, a gjerim për Allahun, Allahu ekstra paguën. Qëka unë kjo ekstra? Edhe këtu kam dëgju e orë honorar, kërë punësh ekstra kërë kanë dë orë për mdukët. Ha? Sa përqind? Pata hek përrezin, ekstra atë, orë ekstra. Mashallah, Allahu ekstra po paguën për ty. Prandaj ka thon pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun idha ijtanabt al-kaba'ir." Prej një namazit namazin tjetër, prej xhumas në xhuman tjetër, prej Ramazanit në Ramazanin tjetër, Allahu xhalla xhelaluhu pe u fal ka mëkatet. Elusim Allahun xhalla xhelaluhu më na i fal kret ve mëkatet. Prandaj në fund të kësaj fjale, se tash është edhe koha e tarawis, në të falet tarawia, tani kush ka qef, pastaj edhe mës tarawis, më nejtë, unë jam gjendje, më nejtë me juve, ndoni pyetje, ndoni komenta, ndoni diçka që ka mundim me dhanë. Prandaj, po ju thëmë për fund, o vlazen që jini këtu në Zvicër, a kini me ka në gjendje deri në fund mujit, dikuj mi a dhanë një iftarë, që hiqë së konë këtu një iftar, hiqë së konë këtu pari. Edhe a jeni në gjendje dikuj mi atrokit deren, mi thonë hajde be të bëjmë bashkë një iftar, apo hajde të falim bashkë një namaz. Për këton po ju lonë vetë mu mendua, vetë mendunë. A mujmë me shpetu e na dikend, pikpytje. A mundim na me shpetu dikend, apo na gjonë zvyjmë. Kërë të mytët dikush s'po din not, ka hinë bazen e kamet, a mundim me shpetuën a jo?
E ju e dini se ne për edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, edhe në Bosnë, edhe në trojet muslimanve, edhe ne për Arabije, marrin mend, edhe ne për Arabije, vetëm në Egjipt janë të regjistruar 4 milion drogirash. Egjipti është shteti madhë, mos haroni 80 milion, 4 milion drogirash janë. E lexova para 2 ditëve një revistë të që vjenë arabishtë, në kanë randorë, elhamdulillah, e lexova që të. A jemi në gjendje na, ju a jeni në gjendje mi thonë dikuj, o vla musliman stop prej të keqes, a e dini o vlazen myshde prej onës qilit, për ju vinka, për në vinka myshde, si haricim, myshde, gzim, Allahu Gjelle Gjelaluhu peqon një melace për çdo nat, të Ramazanit për çdo nat peqon, e për i thoj ka ymetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, ja bagi el khair, e pshirë, o ti që po bëjsh mirë, gëzoju, për gëzoju, si haricim, merë myshde. Allahu për e qonë me lachën ty me dhënë myshde. Myshdi Allahot është razila ku Allahot edhe gjeneti. Kurse edhe pasat e tjetërë në anë, pasat, oja bagi e shërë, aksirë, e ti që po bëjsh keq, o robë, stop, nalu prej të keqës. Stop, të keqës, stop. Ishala bohën i se cili prej sonë të bashkë me mu. Bashkë me mu, me shku të qaj restoranti dikund, ku po pijin, ku po rrin, e s'po agjerojnë, e s'po vinë. Me marrë një liber, e me shku ka dales, e me fjalë të buta, e me fjalë të buta, e me fjalë të buta, si Hazreti Musa, e Hazreti Haruni, që i kanë shku Firaunit, i dheba ila Firaune, i ka thonë Allahu Gjelle Gjelal, shkonit e Firauni, fa kula lehu kaulen lejjinen, lallehu jetë dhekër, أو يخشى أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم الله جل جلاله نيفالت قبيمت إفيال متمير شموي مثون مسمرامي إذا يثون بشك ممو أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله والحمد لله رب العالمين فرشان سبب والله يكمي تلاش يعني في أثام باني دعا ذا فرنيه والله ينال زفت نيه Nuk po ju thonë për me ja unreq juve apetitin, ose me unreq gojën teme nda jush. Vallahi jini më të mirë se na, ju po na runi, ju po na ishqeni, ju po na respektoni, ju po na nderoni, ju po na zdi shka të thonë për juve. Allah ju një moft, juve dhe neve. Amin. Ju prej djersës ju i podani, gjamin për imani, hoxalaret për imani, fukarat për imani, jetimat për imani, e tash kjo nuk vlenë për juve, edhe këngëtarët për imani, edhe të pëngjit për imani, e këto edhe në haram për bani, e këto ishala për ju s'jan. Edhe ushtrinë e kini majtë, alhamdulillah, Allah ju shpërblen ishala. Po t'ju thamë diqka, kretë shka kini bo në emën të Allahu Gjelle Gjelalu hu, më së bani pishman kur. Asë njëherë. Kanë thonë një fjallë të Arab të thëjnë, e mëllë lë maruf, urmi hafil bahar. Bënë një punë të mirë, bënë një punë të mirë, edhe gjujën deti. Në bënë një punë të mirë me gjujën deti, a hupën a? Kujta është që hupën? Vëllohi së hupën. Ti u kalëzaj një myshde të madhe. Une që dy avi bënë në Lugano. Lugano, Lukarno, Belezone, zdi që ne e këmë marë si vjetë, si, e këmë marë si obligim. Subhanallah, pare 5-6 nete, nuk karë në, prifti i kishës ne kalëshua një salë të madhe të sportit kishës, kemi bojnë iftarin, e kemi falë namazin e akshamit, e kemi falë të ravin, e kemi bojnë dërsi. Subhanallah. Farë mrekulia, Ka ma interesant, një djal italian, djal i ri, e ka pranua fejnë islame, e ka përkësue librin El Halal o El Haram, doktor Karadovit, në gjuhën italishte e kemi në Lugano, ka shkua në Haqillek, e ka vënë dhe Haqillekin, dhe në moshën 33 veqare ka vdek. Dënjaj e shkan. Hitamu hu misk, fundi është misk. Mërë në moment, o vlazen duhet me fitu e piksa i dënjohës.
Unë që 35 vjetë punoj hoxhallëk, për më shkollë fund të fuqë. Shkon fuqë, ti në Qibri, e të shejtonit mashtronë dë një sendë, shalasemi të caktu për gjenja, shkojsh! I ka shkrua librën, i ka pranu dinin islam, halalin edhe haramin ja u kalon një popullit 60 milion italian këtë popull. O ka bon haqëllakin edhe, selamu alaikum për vdesë, ka artë ka vdekë. Por që ta inëson, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, amile kalilen ua rëbi hakethiren, ka punua pak e ka fitua shumë. Allah na mund soft hajrë. Pra ne i këshiloni e vlat të ju, ja? E vlat këshirni, e vlat. Në përshet sa pare të pi investesh me marua shpijin. Vlejnë edhe për juve të Maqedonis, edhe për të Kosovës. A ne i kallën kretë shpijat. 120.000 shpijin në Kosovë jenë djekë. A u kallën kretë, edhe të ju u kallën, në petin reqë. Investuam për me investima, imri shkoj, shkoj imri. Maro, djek, maro. Sa ke investu për shpi? Wallahi, shumë ke investu. Sa ke investu për që ta e vlatë që e kjenë prehen? Ty mje krysh për të piti. Ditën e kiametit del para Allahu Gjelle Gjelalu dhe thotë, ja Allah, s'ma kam su asë elhamin këbav. Më ka ushqyje, më ka vesh, më ka rujt, më ka shkollue, namazin s'ma kam suhe, salavatin s'ma kam suhe, kuranin s'ma kam suhe, a pejgamberi alejhi salatu vesselam ka thonë, tri gjona mësojnë jo fëmijëve t'juj, allimu auladekum thelath, manin mend, mësojnë jo dashninë e pejgamberit alejhi salatu vesselam, mësojnë, folni për pejgamberit, fëmijët e juj, këtë e dini Ronaldinho, kush është, kush bërlogin është taj, kush ko ka punë ma, Ronaldinho, ose ma heret Maradona. Mësoni ja u pejgamberin kush është, investo me e vladin, a ke investu e shpije, haje, pije, veshe, keke, investo me din. Mësnej mësoni, dashnoni ja u pejgamberin e vladve, mësnej, dashnoni ja u familjet e pejgamberit, a.s. kush janë gratë e Resulullahit, kush janë e vlad të Resulullahit, kush janë vajzat e Resulullahit, djemë të Resulullahit, nipa të Resulullahit, e kështu më razë. Mandej, mësoni u Kur'anit. Dashnoni u edhe mësoni u Kur'anit. Allah, inshallah, jep imër këti djalit që na fali. Mashallah, inshallah, i shtonë zotë i sikë. Mashallah. Mashallah, Allah, i shtoftë sikëta. Hafëzlarët janë, ehlullah. Ehlullah, dini shka dhe më thanë. Allah, usë ka grua familje. Ama janë ehlullah. Si me thonë antartë familjes Zotit. Allahu s'ka familje. Ehlullah. Allah ja ushtoft e vladve t'ju i Kur'anin. Jep një kontribut kretit. Me fituar në Ramazan frik, mu bojnë devotshëm, mu bojnë sinqert. Allah i në bëftë dhe devotshëm edhe të sinqert. Pejgamberi ka thonë sahabeve, me dit ju shka di unë, kini me kajtë shumë e kini me kesh pak. Me dit ju, shka di unë, kini me kajtë shumë e me kesh pak. Wallahi, kjo fjallë, sa ka tonë. Një natë, pejgamberi ju e dini ka pas 13 gra. Po veç nërë një qa, një koj ka pas një periudhë 8. Toni ka pas periud veç një, veç dy, veç tri, njëherë tëtë. E kure kishte Aishën grue në Medine, Hazreti Aishën, ta shpejgamberi me si cilën grue ka pas rendin me nejtë, me këtoni natë, me këtoni natë, e shto maratë që ka caktua familjes vetë. Atë natë kishte rendin me Aishën me konë, në dyshek, në shtratin e Aishës. Edhe vjen me fjetë pejgamberi të Aishë. Hinë në rjergon të Aishës. Si qdo burë, si qdo gruë, me gruë në vitë.
I thot, oj Aisha, nërgjërgon, ha, ja Resulallah, apo ma plëtson një dëshir, ha, ja Resulallah, apo ma falish natën tanë desante mu, s'me fjetë me ty, apo ma falish natën, s'po ta plëtsoj dëshiren fiziologike tëndën, une për du me kanë sante I lirë prej te I Aishës. Ka thënë, ja Resulallah, gruja, Wallahi duhe ja Resulallah edhe dëshiren tënde ta duhe edhe ma shumë edhe ty e ta plëcej dëshiren qysh duhesh ti ja Resulallah edhe del Resulullah I prej në rjergan ka pas që aty një far strajcet lekurës me uj qipa që fari kanë pas atëherë nërë në moment para 1400 vjetë e na I zumë qipat me uj mosha jeme I zumë do far Gërçaka, testinja, do farsene, aniknine. Qohët e marabdis. Qohët e marabdis. Qërë që farë nate? Pejgamberi doli për në shtratë në jërgën të Aishës edhe mori abdis. Marabdis e janis me falë namaz. E falët gjatë. Shënë mu falë gjatë. Mu mësue, duhet mu ushtru, mu falë ma gjatë. Jo, shpet e shpet, pak shpet po falë në një. Sot e ma janë, ama një troma gjatë. Nga ka dalë e zvitë. Kjo vlenë për këta hoqët që e di në rapqen, është një jetë në surët të Rahman, këtë djali që e di, mudha. A është një jetë? O në dalim, mudha me tënë, Allahu Akbar. Mashallah. A ishë kanë një hoqë për masë një arapati, kër kishtonë kë hoqëa më dhamë të tanë, a I kishtonë më dhamë në wahid e shikë, se e knaqë. Më dhamë të tanë dy gjëra jenë, a I kishtonë njo ja shikë, se qatë shkurt të hoqë njo bare lehem, asë shkurt për shkurt njo lehem, po arapë që del mirë kjo. Mori abdes pejgamberi, sallallahu aleyhi sallam, edhe po falët në mazë natën, po falë, edhe ullë, që ullë, e ka kajt, qëtë shumë, ka kajt, e ju ka bo mjekra loqë, e ka ra në zalë poshtë, u bo ujë në zalë, Resulullah I ka kajt, u bo në zalë ujë, për do këtë ujë, zalë I kur të si bo atë ujë poshtë. Vjenë më e zinin sabat, jep izën pejgamberi kur hi, pejgamberi të kajtë, kur e këqyrë lë që banë ty, ku ka prek për mjekët së këra ujë përshët. Shka u banë me ty, ja Resulallah. Sa me ka zbrit, edhe Aisha si ka kalzu e ka një, se edhe Aisha kanë prezente me tonë në dhamë, edhe me zinit, ka thonë me zbriti Gjibrili sonde. Këtu në nënkuptohet që Gjibrili ka zbrit në dhamën e Aishës. Shijat, që ka thejnë për Aishën? Kurva pejgamberit. Allah I ka hariban të atje kuja. Qire që ka thejnë? Edhe pëse zëtë. Subhanallah. Katëllahumullah. Ka zbrit Gjibrilin në dhomën e Aishës. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil leili wal nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkurun allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha subhanaka çka jeti ka zbrit çatin dhon tajshës Ka ka pejgamberi, shka boja Resulallah me tyje, ka thonë mjën shpallë këto dy ajete sante, kjo kanë bëjnë në kujtonu në kryimin e qilit e tokës që Allahu kote kote si ka kryua, ata të cilën falin dhe bëjnë zikër Allahum në kanë, ullët, shtrinë, në kreta format, Allahu I ka lavdrua, ka thonë pejgamberi, ka me kanë në zjarëm gjëhenemit, në vejlë, vejlë thënë projit në gjëhenem, Ata që I lexojnë të dy ajete edhe s'kujtohën që ka ka në to. Thëmë, subhanallah, pejgamberi që farë fri ka pas, ndoj,
Allah, ti sa i ki me gjithë mua, ej Zot bon rahmet. Ej Zot bon rahmet. Allah i bëft rahmet. Ka qenë një Abdullah ibn Mubarek, rahimahullah, e ka pas një shok shumë të mirë. Shok, mo shok të mirë, rral është me pas. Shumë rral, Allah i në bëft shok me një qetrin të mirë. Një natë, po kujtohet kjo shoki për Abdullah ibn, për ibn Mubarekin, për dhe subhanallah, që shka rritë marë kjo, dynjoja për njofin, dynjoja për din, dynjoja për folin mirë për këto, ja rabi, ja rabi, ja rabi, veç po kujtohet kjo shoku për ta, shok, shok me shok. Një natë, për e falin namazin e akshamit, edhe po bëjnë zikre, po lexojnë Kur'an në xhami. E tash ka ardhë vakti, u shymë ajo qiri që e kanë pas, u fikë, u sosë, mbaroj. E Ibnul Mubareki shkon me marrë një qiri qeter e me prunë, me kallë. Kër e ka kallë qatë qirin qeter, me ndryqu e gjami, kër e ka kallë të prunë atë qirin të kallët, tu djega i qiri për ja kallëzën ftyrën, a ja ka pa ftyrën këtë lotë të kajtë. Sa shka pa të Ibnul Mubarek? Për pyjtë shokit, e shka u bo me ty që përkash? Tha, kërë u fikë qiri, deri e pruna këtë qetrin, kërë u pash dënjoja ziter, e disha që ka me kanë vorri zi për neve, a tho ka me pas gjevap, shka me dhonë Allahut në vorrune, spata qetër që are, këmë me njës me kajtë. Atër kjo tha në vetë vete, vëllahi tash e kuptoh, o jajroni jem, për shka dënjoja të pas ka në gjotë. Se ingritur te, Allah dhe pasera. Kështu janë kanë muslimantë e kësaj historisë gjatë 1400 vjeqare. Ebu Bekri ka kajtë, Resulullahi ka kajtë, Umeri ka kajtë, Osmani ka kajtë, Alija ka kajtë, Fatimia ka kajtë, kretë kanë kajtë për i zatë Zotit Gjelle Gjelalu. Ka thonë për i gamberi a.s. kush e qetë një pik lotë për Allah, qatë së ju nuk e djekë zjarë një gjehnemit. Edhe kush e ruën vatanin e popullin e vetë, rinatën e ruën më smesul mu dushmani, edhe qatësyn nuk e djek zjarbi gjehnemit. E o konë një Amr ibn Abdulazizi, një halife i 5, një 100 vjetë, mas pejgamberit a.s. afer ka jetua, e u ba halife, e zgjodhen muslimant halife, radiallahu anhu, ka artë e gruja vetë, grua, ha, Allah i më ka sprëvue, ha burë hajrë, ta është me të bëtë madhë dërgjava knaqën, se edhi ishtë i korruptohë, është edhe i bëshë qirak familjen me pare tajnis. Me të bëtë madhë gëzohën, ha, me një rendi. Gruja, ha, dhe vëllar gru më kënë zgjedhë për khalifet muslimanëve. A një hajrë burë, inshallah, gruja, pithë. Vëllah i grua të adish që kjo në të ashtë përgjërsin, ta martë mendja me jetu e me mu, që shka me jetu e keqë për hatër të Allahut, mirë, mës ta martë mendja pison të për të lëshoj. Gruz veti ka thënë. Edhe ajo pajtu e normal, ka thënë emirën mëminin, o khalife i muslimanve, unë pajtohëm me ti që ka do të pajtohësh. Kur një natë pëhin, të burri vetë, o vanë, këhin burri për para, pëhin, kur për këshyru në, po kanë, lot, shka ki e burë, të na thënë shka ki burëzi, ose shka ki burëbardë, shka ki, tha vallahi ju kujtova për këtë popull, për pleqët, për plakat, për jetimet, për kafshët, për hajvanatin, për insant, për ushtrin, për vatanin, për popullin, u kujtova, kretë kam më pyta Allahu Gjelle Gjelalu hu para Allahit kur dal, ajo ke bon, ajo ke kry, ajo ke kry, ajo ke uzu, ajo ke shkollu, ajo ke nërish rrugën, ajo ke bon, këta, dhe s'kam gjevab, që kam i dhonë, s'pata ka t'ja majtë edhe njëse me kajtë. Dënjoja më baran, më saran, më shkon, e marrish penzinë Zvicër edhe së në hash. 3.000 franga, më së në hash, më dhe, zdihet kja. A, unë e kom marrë moti, invalidska. Allah i të pyten edhe qysh pe marrish, edhe ku pe hargjajsh. Ose edhe me sherë mirët këtë benzija, unë e di. Edhe me shërë mirët, a mirët me shërë.
Kom pa, po, edhe në Gjermoni e kom pa me shere, po, bëhën do për bela. Se insan janë edhe këta. E tash. Vëllahi një natë, Gjibrili alehi salatu vë selam, po shkon me pejgamberin alehi salatu vë selam. Peshoqnon Misra dhe në Miraj. Misra dhe në Miraj. E dini Miraj e pejgamberit që po. E pejgamberi po komunikon me Gjibrilin alehi salatu vë selam. Pi thët Gjibril, ha ja Resulallah. Se tash natë natë të konë pejgamberi ma ngritur se Gjibrili. E kuptoni? Pejgamberi natën e Mirajit të konë ma ngritur, ma vlefshëm, edhe onë pejgamberi ma vlefshëm se Gjibrili alayhi salatu wassalam. Gjibril, sa ha ja Resulallah. Pse tha Mikailin spesho të kesh kur? S'po kesh. Se Gjibrili ka kesh. Sa ja Resulallah, pikur e ka kriju Allahu Gjellëshanuhu Gjehnemin, kur s'ka kesh Mikaili? Prej frigës, që i ka hinë men, që ka mu djekë dikush në zjarëm Gjehnemi, të ka një dhimshëm. E tash pejgamberi, ka shku mbi shtatin qilë. E dini, nata Mirajit, mësele e madha në kjo, së në sonë rendi unë me kalzu tash. Po kokon një vend që Gjibrili mos ka pasaport, viz nuk ka, deri në Zvicër. Atë vizën që jetër shpithen këtu në Evropë. Schengen viz s'ka, Gjibrili s'ka. Resulullahi ka pas Schengen viz të Allahu më shka. E tash kuro këthy e ka pa Gjibrilin pejgamberi, po thot në hadis, kel hales il hali, strukitur, mërzitur, të frikëshon. Shka ki Gjibril, e ka frikën prej Allahu të në gjelalë. Allahin e falë gjënahët, në bëjmë gjënahët dhe 5 parës japë. Unë për e mbarej me kaqë, për ju thamë, për ju lonë në manet të Allahu të vetit edhe juve, vetin mas parët në juve, më ndohë një vlaznit e juve, një otrokit dyrët, një thonë, hecë një falë një prej një namaz, të fjerë në niftarë, se niftarë vinë, ose mësart niftar, si t'ja dish adresen, thuj më pritë se po t'vi niftar, befaso, se ka buke krypë, mësë mani më rakë, me gjithë familje shkoj t'aj, ani banë sa i gja ma e madhe, edhe ju shtohet dashnije më shumë. Për hatër të Allah e banë në këta, akullu kauli hadha, vë estagfirullah alivi lëkum, vë alhamdulillahi rabbil alemin, më boni halal, el fatiha. Inshallah për të mirë, ju vim, salamu alaikum. Inshallah e qelim një gjami, e kemi mësime e qelim inshallah në Lugano, atje në Ticino. Inshallah, boni dua dhe ju, inshallah Allahin e jep hajrim, sa atje shqiptarët nuk kanë gjami. Inshallah, Allahin e mundëson edhe ta me pas një qender si kur ju. Qysh po vlazdova një, po bashkova një, po boni iftara këtu, inshallah vlazdit e ju edhe atje. Inshallah.